Ne më orkestrës. Ju përshëndes dhe ju uroj të kalojmë një mbrëmje sa më të bukur. Ju uroj vit të mbar. Më të përshëndesin dhe miq tan që na kanë ardhur nga Greqia. Afiromeno, ja te parea mas. Të sfilos mas për nekun erdi nga fine dada. U beri sa fjoj sa marë. Kalos si fasi. Nështë të kalos. Të bëj një prezantim të orkestrës që ju e njihni po e filloj me të madhin Thoman Loli në klarinet. Në organo Ledian Beqiri maestro. Dhe këndojmë sonde Kristos Sulioti dhe unë Artin Maru që jam dhe dajë për një sport dhe desa ta filloja me këngë që kam për këtë unë për një sport me kolazin më të bukur që është sot baklava i petë petë dhe do desa ta api me valet ta fillonim e ta marujmë deri në fond deri në saban sa dujmë të rinë. Udra se kopsi me për jetën, ti bëj punët me lezetën. Me lezete me zira, se ta s'ma kështu e ka. S'nuri bukur të ka. Thank you.
Llévame ese mar de bendición.
Să-ți amintești de el, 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 să-ți amintești de